Prishja të vetmes fush servitore të futbolit në Lezhë për ta kthyer në lulishte dhe ambiente të tjera sportive kanë nxitur reagimin e ish futbollistëve me emër të ekipit të Beslidhjes. Ata e konsiderojnë një veprim kriminal ato çfarë po ndodh me këtë terren sportiv. Ti kemi thënë aneksi stadionit, pra është pjesë e stadionit, pjesë ndihmëse e stadionit. Dhe të bësh këtë veprim në këtë fush, në këtë terren sportiv është një vepër kriminale ose më shumë se kriminale, e papërgjegjshme dhe çfarë do emrit mund të vesh? Sepse nuk e spigohet ndrysh që terreni sportiv i vetmi në Lezhë që stërvitin ekipet Zinxhirit Beslidhjes, ekipi Beslidhjes e parë dhe gjitha ekipet tjera të bëhet në të farfet, në të lloj baterdiet, sportdash të Beslidhjes, ju bëj thirrje gjithë të vinë të mbledhemi këtu, të mbledhemi gjithë bashkë dhe të pengojmë këtë masakër edhe në aspektin ligjor, kjo është një vepër paligjshme, është një punë publike e paligjshme dhe pa konsultuar me grupet e interesit dhe kryesisht me qytetarët, me banorët, me prindrit që kanë 10-ra qindra sportistë që stërvitin këtu. Lezhë nuk ka nevojë, ka terren sa të dush tjera për tenis, për hendboll, për basketboll, për voleybol, çdo sport ka rëndësinë e veçantë, por kjo është një simbol i Beslidhjes, një simbol i sportit lezhian, një simbol lezhianëve, një simbol i tifozëve lezhian dhe mbaj mend këtu kur edhe kur bësh ndeshje me dy porta ditëtejte, kanë ardhur deri në 3.000-4.000 sportdashë që janë arritur këtu në këtë aneks të mrekullueshëm. Kjo është ardhje e madhe. Nëse ajo ndodh, me fjalë i thon zhdukje e futbollit në Lezhë. Do të thotë që trit e Lezhës nuk kanë mundësi me shku më marrë të profesion mjaft të mirë, nuk kanë ku e kalojnë më as kohën e lirë, nuk kanë ku zhvillojnë as aftitë aftësitë e tyre fizike, kështu që përmendimi tim është jashtëzakonisht i dëmshëm. E kontaktuar për këtë çështje, Bashkia Lezhë bën me dije se kjo tokë është e bashkisë me certifikat pronësie dhe po zhvillohet përmes projektit që ka nisur në ndërtimin e terreneve sportive, ambienteve çlose dhe këndelojrash për fëmijët. Fusha stërvitore, e njohur ndryshe si aneksi i stadiumit, ka nisur të prishet për t'i lënë vendin një tjetër hapësire rekreacioni ku është planifikuar të ndërtohen fusha tenisi apo ambiente të tjera sportive. Ky investim me vlerë mbi 125 milion lek është financuar nga qeveria shqiptare.